Gadal me pse gjithë ky ngut? Pse e ke gjithë po merrem me Terezi, merrem me Terezi. Bën dot gazetari? Jo, s'boj dot. E po rrit tun dy bekun pra. Tun dy bekun do një kafe. Po ja po i them kryeministit për atë çfarë tha sot. Un fuqi të tun dy bekun nuk kam, po një kafe e tund keqe në Flori. Pse moj? Dikur edhe e tundje dy bekun Rozi apo me moshën thua. Nuk më dhimte mesi atë shokupioni. Mese, mese, po që të jemi të preferuarat e kryeministrit doja të thoja shokufiori. Pse nuk bëjmë neve një emision për gatimin? Edhe bëjmë gazetari? Se që është gazetar kur bënë emision gatimi? Po, me se ke kazan. Nuk kumi dy begun në kazan. Ashtu dhe, ashtu dhe përha pra. Ja, pra, të po thoja, edhe ke kazan, edhe e tund aty, edhe bënë gazetari. Po, po se tund e sot, jo vetëm gazetari, po s'bësh do të asgjë. Do me thonë... Do të atundim të dyja. Se që takë të njështë të vërtet, edhe njerë që farë tha kërje ministri se nuk i besoj shumë Rozit. Ha, ja. Dhe mos tund një dy begun në kazan. Gazetarime të tundur. Se kush tundet shokofjori, edhe shkundet. Po shokofjori, kemë me mua për kemë atë? Me ju! Jo, me këte, me këte. Me këte. A, e kemë atë, mi vazhdo me atë atë, dhe më falë që të shqetsova. Si ma njerë frikë. Si burrat ma një frikën, si burrat. Do t'pish pa kafe, e kam tundur gjithë ditën. Jo, jo, ja, të shonë njerë si e ka tundur kryeministri sot, pa. Se në pjesë kryeministri. Kush ka këllaj? Jo, e di, zotin kryeministri, e di. Se dhe ka shtuar peshë, pra ndaj. Ja, edhe i lodhët krau, kur e tundur. Duke disur nga data 31 vjetor, këti viti, dhe pushojnë së funksionuar i të gjitha kazinot elektronike. E se kuptoj fare. Ndryshimi sotëm përfshin edhe bastet sportive. Me zi e kapa e rëllotën, se për i mëllqin bastet qunët. Gjdo lëj basti, për gjdo garë, të ashtu quajtur në pist, me kuaj, me qenë. Më të dhëmë të kjesët, më të dhëmë. Majtë shnetja se menja të kalonë. Në teritorin e Republikës Shqipërisë, nga 1 janari nuk do ngrihet më asnjë qepen për bastet. Simpatizoj, si kasap, po në rolota je tap, topi. Qeveria ka nisur draftimin e një paket e dyshime të kodit penal për të fortët. E shef të gangstajnë e vogële? Këshu quhet paketa, të fortët. Ikem dhe i paket sinare, dhe. Zake, asë se diskutoj, Zake. Ja, u kam lënë juve të bëni gazetari dhe mos tund një dy bekun në kazan. Ash një nderi math për mua që tund dy bekun sonde. Mos tund një dy bekun në kazan. Me zhurmë në ëmbël të dy bekun duat në zore gjohmi. Tani e kam seriozisht shokufjori. Tani nuk mund meremi të kritikojmë punët e kryeministrit, se kështu nuk quesh gazetar shokufjori. Shokufjori të jemi serioz tani, unë mendoj që duhet bëjmë një emision gatimi. Ta bëjmë posi. Ta bëjmë posi. Tani kjo është për provokime? Jo, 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 se kështu dhe mund kemi më të preferuarat e kryeministrit. Ashtu. Kështu duhet të investigimi, do investigoshti me kafe, duke tundur kafen, po i me tundë një tjetër. Bijem dakord, sigurisht që bijem dakord. Sigurisht. Moj. Ti e ti, unë jam unë. Si që ra dakord për shumë, Gjisjela, dje. Me kërë e dakord? Me kërë e ministri. Apo, ra. Qëpër e tha kërë e ministri, tha dhe Gjisjela. Vetëm ti nuk bija asë njëherë në një mëndje me kërë e ministri. Unë gjithmonë jam mes, shofu fjori. Unë jam mes. Unë pastaj kë shofë që ti preferon, unë anoj nga ty pastaj. Asë në kërë e ministri, asë nga G Të liqet kryeministri? Ja, asjerë. A, pra, ha, ha, ja. Të liqet kryeministri. Pra, ha. Mbrëm natën, vajzës së këthyre në mishë për topat e kësaj politike të ullët ishë hedhur lëndë plasë në shpi. Që të të shbërë nga partia demokratike dhe nga opozita për të sëmuar drejt për drejt? Ska mëndje normale, ma di dhe peshqit e liqenit artificial e kuptojnë që për këtë kanë interes vetëm ata që e dhunuan publikisht për ditë e ditë të, dhe asë kusht tjetë. Sepse unë dole e thash vërtetën se si ishte, ato luajtë një loj politike dhe një farë mënyrë e dole në blokit. Ata që shojnë se si gjithë turpi kësa historie e lea qënje shpatin dhe pariman, do të mbetet i gjithë atyre dhe asë kujtë tjetër
kanë interes të cysit këtë histori me lënd plasë. Përse të vërtetën e dillon dhe vetëm unë, nuk jam e kërcenuar nga fisi dhaja, deri dje hipotezat ishtë që nisha e kërcenuar nga fisi dhaja, tashmë nuk jam. Ja, po. Sa i thonë, jo dy zemra një raur, se më bërë e lëmsh, po nuk quhet dy zemra një raur. Mund t'i jam gjysmën e zemrës, po këtë nuk jam dot. Po, ha, pra. A, shoku Fiori, se kam të zgjuar kryeministrin. Dëgjoje kryeministrin, dëgjoje pastaj. Edhe një herë zoti kryeministri se nuk të dëgjoj mirë. Jam të gjysmën e zemrës, po këtë nuk jam dot. A, shoku. Ju jeni të gjysmën e zemrës, nuk jam dot. Ah, ja, nuk ja jep dot. Por doli dhe Basha sot. Aman, doli dhe Basha. Po Basha çdo tani. Pse gjithmonë futet ky zoti Basha gjithmonë aty kur s'ka punë? E para nuk e ke shoh. Pse vërtet? Mfal. Ashtu dhe pse vërtet? Nuk e ke shoh klase që të thuash ky zoti Basha? Ashtu dhe? Fal. A pra ha. Juve zoti Basha. Ndiqe pak, ndiqe. Kemi përplasje me armë mes qyteteve tona. Në mes të qyteteve tona. Se që ishte rasti në blok, para disa ditësh. Gjendja është e qartë dhe janë bërë jo me dhjetra, po me qindra këmbë. Kontrollojnë tregje, ka pardisin me kobure në mes Tiranës, se kur kërcet koburja në mes Tiranës, çfarë të presin, pasaj të vinte dera. 2 metra më andej, ka pardisin banditët me kobure në brest, ligjin sot e bën pistoleta dhe paraja drogës. Ke kriminellët në kryet tavolinës. Pas zgjedhur këtë problem, Shqipëri nuk ka përpatur zgjedhje të lira të ndryshme. Kriminalet shëtisin mes Tiranës, vrasin e presin, kontrollojnë tregje, ka pardisin në kobure në mes Tiranës, ligjin sot e bën pistoleta dhe paraja drogës. Stop. Shoku Fiori. Jo. Nuk jemi zi. Nuk jemi zi fare. Ti nuk e kuptoj fare zotin Basha, pse na e nxin kaq shumë Shqipërinë. Shqipëria. Shqipëria është vendi ku ta ka ënda të jetosh. Një sekond. Ti ul durat un? Durat? Se ngriva Shoku Fiori të mbrojë ty. Edhe një herë ju them, ky vend ka probleme shumë të rënda. Ti ul durat un Shoku Basha. Ti ul durat se kështu më zoti Basha, ashtu mbaj Duart. Po pse kështu më zoti Basha? Po pse? Po nuk janë fantazi. Nuk janë fantazi? Jo, s'janë. Po se ne dëgjojmë kryeministrin që thotë ndryshe, kryeministri thotë, jemi mirë, jemi shumë mirë në këtë vënd, shkon gjdo gjë më. M-t-s-m-s. Fa, shku Fiori se nga trova ti ullë duart. Po, ulli, po, ulli, qëtua. Po, ku po shkojmë le shku Fiori në këtë vënd? Ua, shkon gjdo gjë. Mësë mirim! Dali, motra. Më falj, vlaj, më falj. A, pra, ha. Ja, të gjojë kryeministri? A? Të dali, ku dali, motra. A, shtu dhe. Mësë nuk zohë, shku Fiori. Shku Fiori, mësë nuk zohë, ka me mua se ti e vlaj. E di, zoti kryeministr. Oke, që është e kavales. Ku do të dalë? I ditë gjitha. Nga fillimi dhe në fund. Po, nga fillimi dhe në fund, pra. Rozi, në këtë mesele, me kë jeti, me ramën apo me bashën? Me ramën. Po me kë? Me bashën. Pse me bashën? Po me kë? Me ramën. Po pse me ramën? Po me kë? Me bashën. Pse me bashën? Po me kë? Me ramën. Po pse me ramën? Me kë? Me bashën. Pse me bashën? Me bashën, me bashën. Me ramën. Po me bashën. Ulu. Ja. Sa që zotë kryeministër jam ulur unë për fjalën. Aha, ashtu de, ashtu de. Ja, ndiqe pak me kë jemi. Po shqiptarët me kë janë? Me ramën apo me bashën? Shqiptarët janë me dinamën. Kam qenë zëndje me demaskimin e kinostudios. Video është pa manipuluar, zërin të është i agron Gjafaj.
sepse filmi është konceptuar dhe skenari është shkruar në dy skuta të shtetit shqiptar. Pra dua ta përsërisë edhe një herë, regjistrimi është i vërtet. Dhe pres që e vërteta të dalë. Shohim provat, shohim hetimet, shohim çdo gjë tjetër, po presim të shkojmë ekspertizën italiane. Unë nuk dëshiroj të them më tepër, i di të gjitha, nga fillimi deri në fund. Megjithatë unë po pres të shoh sa shumë do të zhyten këtë histori. Nuk kam për ta lënë pa nxjerr. Po pres të shoh konkluzionet që kanë nxjerr për hetimin e pasurisë. Edhe sikur për një mijë e një arsye të mos arsyes të mbulohet apo të zbutet. Edi Rama është i pashpres. Njëra palë të thotë shu, palë atjetë të shu, po ju ku jeni? Letë bjem dakord që mos bjem dakord për të qështë. Ju jeni tavolina që jebi mundësin që të luet ping pong mirë pashë. Ma, mos pregi njeri ty, shoku Fiori, mos pregi njeri ty. Ulu, ulu, ulu. Më falë. Po jo, ishe mirë ngritur, Lozi. Unë mendoj që duhet të ngrihesh. Duhet të ngrihesh, sepse e di që... Ngriu, Lozi, ngriu. Ulu. Lozi, mund të ngrihesh. Lozi? Më falë, shoku Fiori. Ashtu dhe. Lozi. Ulu, ulu, ulu. Tri këtu. Do të shohësh. Më një për një lajmë të mirë, mëjse më hëngre të gjanin, mëjë më hëngre të gjanin. Do lajmë të mirë. Ngriu, Lozi, ngriu. Ashtu dhe. Ulu. Jo, Lozi. Nuk e ke parë kur. Dhe e di ku e shesh Shqiprin kështu. Vetëm në një televizion. Jo të Koran News. Atje ku ta këthesh... Vashdoni, i bini të njëri fyll në të njëri vërim të vetme. Fyll edhe një vërim i bjetën, me thëmë të drejtën. Nuk kemi vërim tjetër kënë gati bjetën. Se jo, për i kam rënë flautit, në një vërim i kam rënë gjithi jetën. Ashtu, mirë ke bërë. Në të ndi e kemë pak Shqiprin, si që në e paracetë kryeministri. Në vërim të fyllit. Mirë mbrëma, fillojmë revistën televizive. Paketa fiskale që do të shoqëroj projekt buxheti në vitit 2019 pritet që të përmbaj 12 ndryshime ligjore në taksa dhe detyrimet të tjera tatimore. Vazhdojmë me lajmet të tjera nga vendi. Klasa punëtore e rrethit të Pukës, duke punuar me frymë aksioni për të pritur 45 vjetorin e themelimit të partisë dhe kongresin e nëntësaj me arritje të reja, planin e prodhimit përgjithshëm industrial të 9 mujorit e realizoi 9 ditë para fatit, duke dhënë rreth 6 milion lek prodhimi industriale mbi planin. Ndërmarrja minerare te kaloi planin e prodhimit përgjithshëm industrial të kësaj periudhe me 3.150.000 lek. Anketa e buxhetit të familjeve publikuar nga Instituti i Statistikave për vitin 2017 tregoi se shpenzimet e familjeve shqiptare për konsum u rritën me vetëm 0.4% krahasuar me një vit më parë. Sipas Instat, një familje shqiptare shpenzon mesatarisht 73.400 lek për konsum, i cili shkon drejt rritjes së mirëqenies në një linjë me rritjen e konsumit të prodhimit të brendshëm bruto. Deri tani në rrethin e Kuksit janë mbjell mbi 250 hektar me grur. Synimi është për të arritur grafikun në 110 hektar në ditë. Sipërfaqe më të mëdha kanë mbjell punonjësit e ndërmarrjes bujqësore të Krumës, kooperativiset të Golajt, Shikajt e tjera. Shoku Fiori, u lodha, më të shmënde me më të shmënde gjani me politikve të pinjë. Ulu. Si? Nuk ule më unë. Zoti kryeministër më fakimi, po nuk ule Fiori. O zonjë, ke me mua, për ke me atë? Me kë e ke? Me atë! Ashtu dhe. E ke me atë, mi vështë me atë, me takoni pak. Me falë që të shqetsohë. Ne do të kalojmë në? Publicitet rikëthejmë pas pak, në bum. Bum. Jemi e Lozi. Po, jam që kur në këtë vënd shkon gjithka në të SMS-ë. Shtua. Të tërgova SMS-ë, shoku Fiori. Të tërgova. Se, në këtë vënd shdoj gjë shumë mirë shkon. Shumë mirë. Ja, ke qënë njerë gjashtë, në fshatin gjashtë. Kam qënë, po, është afër Sarandës. E di ke, ha? Po, e di, kam qënë. Është sa në gjithështë ajo, Maloria. Po, mirë. Këtë kam dodur të kesh patur ndë një problem shëndetësor në atë zonë.
Në çdo zonë kam nga një problem shëndetësor, shëndetësor. Ti e di këtë. E di, e di. E di. Po nuk e di, do shta kam qenë tranzit dhe kam kapsarandë. Sa mirë, se në gjasht, e di si është ambulanca e gjashtës. Dhe thënë, ambulanci i thëndshin. Pa mjek. Pa. Pa uj. Pa. Pa drita. Pa. Do më? Pa tualet. Pa... Si quhet kjo, Shoku Fiori? Ambulancë quhet? Ambulancë quhet. Apo kohë pa drek. Ndiqe pak, ndiqe. Një dhomë e vogël, pa ujë, pa drita dhe pa tualet në fshatin 6 të Sarandës quhet ambulancë. Kjo ambulancë ka një të veçantë, pasi mjekja dhe pacientët kanë ndryshuar rolet. Që do të thotë, nëse mjekja duhet të shkojë në ambulancë për të dhënë shërbim, kjo nuk ndodh, por detyrohen banorët të bëjnë një vizitë mjekës në ambulancën me kushte të mira ku ajo qëndron. E po, në fund të fundit, i sëmuri shkon të kishë ndoshi. Kushtet si janë, te shikon, një me musluk jashtë, me mjetë primitive, në këtë periude, në këtë kohë, nga do vide doktori këtu? Pa doktora ka plot se ka ndarë me universitetet të tërë tani, po s'ka kushtet të vijë. Bëhemi bi 3-4.000 banorë. Absolutisht asnjë nuk vë dorë këtu dhe kur është dimër, të gjitha banjat e këtyre jam këtu rjedhin në dimër. Këtu nuk ka asnjë shërbim. Është caktuar doktore shumë herë këtu tek ne, po absolutisht asnjë herë nuk është bërë shërbim. Pse? Se këtu nuk ka kondita, nuk ka mender banjë. Dhe kjo vajza që ka ardhur këtu, kjo vete matë tensionet në përlagje dhe mund të krije shërbimet e saj e më falë vetjake aty ku shkon. Uj, brna jo, dritë jo, me ndërë dhe të se jemi fëmijit e mirë. Tani, qëku shte ka këtu? Shteti duhet të vërdorë. Nuk quhet ambulancë kjo, tani vetëm të bim qefin vetës të temi që kemi ambulancë. Nuk është funksionale. U jam 8-6 vjetës vetën Sarandë i stonën. Me magi, nëse me toqi, blagja jonë është me toqi. Ne jemi 10 ti që ka me toqi. Tani, s'ka që bëne kjo, mo. Kjo është milu në e furu që tu i vogëllu tu, s'ka që bëne. Pra ndaj duhet të vi mjeku këtu, të bëhet një ambulancë, të kenë familjarët të mjekojnë. Kanë arë shumë mjekësor nga ata fermierët, kanë bëjnë një orë në mëgjes, edhe pas rëkës të vinë fare. Duar trokasim për punën e gazetarve, se aty s'ka zgjë për të duar trokitur. E pe? Jo, apse mos që, për shtë shia, Shoku Fiori, shtë shia, aty s'ka zgjë për të parë, po mire, e pe, më thotë mua. Po ja që mu të themu, po e pa, Shoku Fiori. 300 qëndra shëndetësore, apo nuk e kapë të pjesën? Të gjashtës? Nuk përfshiet, ë? Nuk përzihem në çështje shëndetësore. Ashtu. Se unë gjithmonë kam pasur shëndetësinë falas, Shoku Fiori. Po, falas, po. Nuk është më kështu. Nuk është më kështu. Ka ndryshuar. Nuk është më kështu, ka ndryshuar. Nuk është më asgjë si më parë, Rozi. Po prit se kemi pyetur edhe mjekën, infermierën, çfarë na thon. Unë shërbej edhe këtu dhe në qendrën e Metoqit. Këtu nuk ka banjo, nuk ka ujë. Thjesht është shërbimi si për infermierë, sa për injeksionet dhe matjet e tensioneve. Doktoresha është në 6, që mbulon dhe Metoqin dhe 6. Kemi bërë kërkesë disa herë dhe në bashki dhe në ministri. Nuk kemi marrë ndonjë përgjigje, nga ministria na kanë thënë që duhet të siguroj një vend me qera, por akoma nuk kemi kthyer një përgjigje. Un jam mjeku për 3 fshatrat, Shelegarin, 6-ën dhe Metoqin jam unë. Por qendrën e kemi këtu. Ke qenë atje? Kam qenë. E vërtet është se kam qenë. Nuk është normale ajo atje? Jo, shiko, ajo nuk është normale. Unë nuk shkoj atje, siç e shihni këtu ka kushte. Më kupton? Unë një infermiere atje. Po, është një infermiere që qëndron 2-3 orë. 2-3 orë në mëngjes. Sa është më tepër në terren të themi. Kush ka kërkuar që të vemi në shtëpi, neve i kemi shkuar, infermierin e kemi gjatë gjithë kohës atje. Pasi s'ka kurri ajo më një. E di, po e di. Ku do rri ajo? Ne atë e di. E pe, ku shkohet në 6? Në 6 për ndonjë gjilpër, për ndonjë injeksion, për ndonjë matje tensioni, kaq. Aty matje tensioni, as drita, as ujë, as tualet, as gjë. Ço shkojnë gjashtë, Shoku Fiori? Unë po shkova në 6, kush di sa hyp tensioni. Po, pra, edhe mjekja është për 3 fshatra. Atje nuk rrihet në 6, kështu që mjekin e gjeni në vend tjetër, e gjeni në Metoq.
Po, po, e gjeni në 7, e gjeni në 8, po në 6, nuk e gjeni. Nuk ka shanse. Se ku i gjenë gazetarët tanë këto qendra shëndetësore? Pra, si ku futëm në përca skuta? Po, nuk e di, nuk e di, me qiri i kërkoni. Ja përri me kast, ministris. Me siguri, me siguri. Po, po që edhe atje në 6 ka jetë, moj, ndaj shkojnë gazetarët, po. Po, mirë. Se ka ujë në 6, nuk lullizon jeta vetëm blënda vijës së verë të qytetit. Jetojnë edhe ata në përfshatra, kështu që kërkojnë edhe shërbim, edhe shërbimi shëndetësor. Nuk është e vërtet. Na, nuk është e vërtet. Jo, s'është e vërtet. Dëgjoni pak drejtoreshën e qendrës shëndetësore në Sarandë. Kemi patur mungesa të mjekve. Me të ardhur mjekja e re, unë e kam emëruar në 6 mjekën e re. Po, mjekja e re punoi vetëm 3 muaj në ambulancën 6, dhe mu largua mjekja e fshatit Metoq. Për të mos e lënë fshatin Metoq, Shelegar dhe 6 pa shërbim, e kam quar mjekën e fshatit 6 në Metoq. Ambienti i 6-ës vërtet është i papërshtatshëm, për punë është një dhomë me përmasa të vogla që nuk ka aneks sanitar, por që të bëhet shtes të ati ambienti nuk kam patur fuqi. Nuk mund të bëj ndërtime të tjera, sepse ambienti është pa dokumenta. Për këto problemet të gjashtës dhe të problemet të qendrës shëndetësore Sarandë janë drejtuar që në 2014 me shkresa Ministrisë të Shëndetësisë dhe Drejtorisë së Shëndetit Publik Sarandë. Në 2019-14, në 2012-15, Drejtorisë së Shërbimit Publik, Ministrisë së Shëndetësisë në 21-14-15, dhe në 6 i pari 16 jam drejtuar prapë Ministrisë së Shëndetësisë. Dhe më së fundi jam drejtuar Fondit të Sigurimeve Shëndetësore në Tiranë për marrje me qiratë të një ambienti. Por nuk kam marrë përgjigje. Jam drejtuar bashkisë për të marrë një katë në kopshtin e 6-ës. Rash dakord me drejtorin e shkollës që katin e parë ta mirja ta bëja qendër shëndetësore duke ndërprerë çdo marrëdhënie me kopshtin. Dhe të gjitha, domethënë parat, buxhetin do ta bëja anëtarët dyqësorë të qendrës. Po kështu ram dakord edhe me drejtorin e drejtorisë arsimore. I dërgojmë një shkresë kryetares së bashkisë dhe kryetaria e bashkisë na kthen përgjigje negative. Fal. Çfarë të bëj më shumë se çka bën drejtoresha? Ka marr tani një përgjigje negative. Po, nga nuk ka lidhje. Kryetaria e bashkisë, si nuk ka lidhje zoti kryeministri? Nuk është fare kjo që thoni ju. Fare s'ka lidhje. Nuk është, po kërkesën që ja ka bërë ministrisë të shëndetësisë që në vitin 2014. Po si është e vërteta? Ama si është e vërteta? E di ti dhe s'ma ke thënë. Kjo është e vërteta jon, zoti kryeministër, me fakte, Nuk është e vërtet, me shifra, jo me llafe. Do me thënë... Pa, një fillojmë dhe matematikën të mbledhim shifrat neve. Po, kur shifrat? Lutem se kemi takohemi mbas kësaj. Po, kur? Takohemi, a mund të takohemi, zoti kryeministër, pasi të dëgjojmë pak edhe drejtorin e drejtorisë së shëndetit publik në Sarandë? E lëm për nesër se kam një punë? Jo. Pasi të dëgjojmë drejtorin e drejtorisë së shëndetit publik në Sarandë, do... Takojmë? Kryeministri. Po, t'isha ndruar në qikme. Po, aha, me t'i se ju dhe bukurie, po, ha. Në lidhje me këtë rast, drejtori i drejtorisë së shëndetit publik në Sarandë fton gazetarin për një intervistë kompromis, ku i thot: "Do të pranoj që banjo nuk ka, por ama nuk kam se ta teproj dhe të them se mungon edhe ujë. Po edhe banjoa, ç'u duhet banjoa atyre?" Po pse ç'u duhet banjoa atyre? Po pse ç'u duhet banjoa atyre? Po ku ti qe? Në moment, ç'u duhet banjoa? Ja, vedem ja ti për një gjithë përdej, që e duhet bajnë? Në të korektojnë të gjëra pashtu, le, informacionin për shush. Jo e tua se të ta jo që putova, ta se mërë papri të tha, jo s'ka uj, jo s'ka bajnë, s'ka shtu. Para prej dhe si se nuk shkojnë ato, s'ka uj, s'ka shtu male. Nuk është e nuk ke pëse i tua, të tualetin po, më shtu e s'ka uj. Këtë po, më shtu e s'ka uj. Mora, shtani? Tualetin po, të ta përmëmën tualetin. Po, për ujnë jo, ose përmëmën për ujnë. Është e vërtet që ambienti është i papërshtatshëm, është ambient i vogël.
mungon tualeti, por nuk kam munguar asnjë ditë shërbimi. Kjo është shumë e rëndësishme. Për fat, personeli që punon aty është dhe banor i fshatit dhe punon në bazite, punon me tunel, duke koordinuar me punonjësin tjetër, punon dhe turnin bazites. Dhe shërbimin e bëjnë 24 orë. Sa i përket ambientit, nga informacioni që kam, son kam rreth 6 muaj në këtë drejtim, është bërë kërkes vazhdimisht Ministrisë Shëndetësisë, duke filluar që nga viti 2014, për të marrë një ambient të ri, më të përshtatshëm, ku të ketë edhe ambientet sanitare, dhe të jetë një ambient më i madh, ku ketë mundësi që edhe mjeku të jetë prezent çdo ditë në atë qendër. Po që ka drejt, më fani, pse duhet tualeti në një qendër shëndetësore? Më thuaj pse duhet, më ç'u duhet? Mua po pyet. Tualeti duhet çu fiori. Jo, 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 ka bërë mirë. Stazhje. Asë gjë nuk da, parim se duhet tualeti. Mua më pyet, po më pyet e prit përgjigje. A më pyet e çoku fjore? Jo, ka bërë mirë drejtori që do të prit atë pjesë të intervistës. Prit e tani të lutem. E pe? Se bëjnë dhe po, shumë të lishe këto në... Intervistë, moj, të presësh intervistën. Ta shte thate... Ha, pra, ha. Pra, mund të thuash që nuk ka tualet, po ti nuk mund të thuash në televizor. O, zonja gazetare. Dëgjo, si... po ju shohin në televizor. Po, ha, pra, pra, si mund të thuash në televizor që nuk ka ujë qendra shëndetësore? Po, po, pra, si mund të thuash në televizor nuk ka ujë ambulanca? Si mund të thuash? Si mund të thuash? Pastaj, si mund të thuash? Nëse nuk e kemi banjo neve, si mund të lahemi në banjo pas pati ujë? E para thuaj tualet, si mund të në televizor, Rozi dhe kryeministri. Tualet është fjale uaj, shumë fjore. Ne kemi banjo edhe alla frënga madje. E mbylli më mirë. E mbylli më mirë. Se jërë këti mua beti. Këti mua beti, do me thënë, ju nuk keni ndërmënd të bëni gjëkafsh për gjashtën. Ata 3.000, 4.000 banor të gjashtës, nuk ka nevoj për atë ambulancën, fare, fare, fare. Ato 3-4.000 banor të gjashtës, nuk ka nevoj, fare, fare s'ka nevoj. Do me thënë, shëndetësia këtu tek ne, ja, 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 kjo që... Këshu e ka kjo punë, thuj, e po këshu është jeta. A, e për të mira! E ngzime, miru pafshim, shihemi nesër mbrëma.